Ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri dhe ministri i Arsimit Lindita Nikolla dëshmuan për rreth 1 orë në Prokurorinë e Krimeve të Rënda, lidhur me kërcënimin e rektorit të Universitetit të Tiranës Mynyr Koni nga Emiliano Shullazi. Në dalje, Sajmir Tahiri deklaroi se dha kontributin e tij për një shtet më të fortë, por pa përmendur detaje lidhur me kërcënimin e rektorit. Ligji të jetë i barabartë për qytetarët dhe të mos jenë ca qytetarë dorës parë dhe shumica dërmuese qytetarë dorës dytë. Ne nuk do lejojmë që kjo të ndodhi. Dhe është kjo arsye pse duhet reforma në drejtësi, është kjo arsye pse na duhen prokurorë dhe gjyqtarë të pakorruptuar, është kjo arsye pse na duhen politikanë që respektojnë ligjin. Është kjo arsye pse reforma në drejtësi i jep zgjidhje dhe mund të jap zgjidhje të gjithë përpjekjes dhe aspiratës shqiptarëve për të pasur më në fund drejtësinë që duam. Tahiri u përgjigj dhe pyetjeve të gazetarëve për akuzat e ish-kryeministrit Berisha për lidhje të tij me Shullazin. Unë nuk jam si Saliu që vret njerëz si ngërdec apo 21 janar dhe nuk paraqitet njerë në prokurori. Unë jam komplet ndryshe, jam rritur ndryshe, e konceptoj detyrën time ndryshe, kontributin tim ndaj qytetarëve dhe ndaj shtetit e konceptoj ndryshe dhe do luftoj deri ditën e fundit. I pyetur nëse i ka mbetur peng si ish-ministër i brendshëm që nuk arrestoi dot Klement Balilin, Tahiri u përgjigj kështu. Gjatë kohës që unë bëja detyrën, nuk ishte më drejtues institucioni, po ishte person në kërkim. Ministri i Arsimit Lindita Nikolla nuk preferoi të jap komente për dëshminë e saj në prokurori. Në prill të vitit të kaluar, rektori i Universitetit të Tiranës Mynyr Koni u kërcënua nga Emiliano Shullazi, i cili u arrestua pak ditë më vonë. Ngjarja u bë publike fillimisht nga ish-kryeministri Berisha e më pas u pranua nga vetë kandidati për rektor në atë kohë Mynyr Koni, i cili tha se kërcënimi ishte real. Unë jam kërcënuar personalisht dhe është gjithçka e vërtetë, pavarësisht nga akuzat që jam hedhur që janë në skenime. Për rastin nuk kishte denoncim, ndërsa policia shoqëroi Emiliano Shullazin si të dyshuar kryesor. Në momentin që po përgatitej ilirimi i tij pas marrjes në pyetje, Prokuroria e Krimeve të Rënda dorëzoi urdhër arrestin. Kanosja ndaj profesorëve Mynyr Koni dhe Dhori Kule ndodhi në kohën e zgjedhjeve për organet drejtuese në universitete.